Val, ma mir să vești. Jo, jo, po ishte aksesori. E kam lexuar kuriozitet që shikoni më shumë femrat e mesme. Po, po, edhe un. Po, un i shoh. Prima i shoh. Tregon i parë like. Edhe durt di për vetë. Edhe durt i shoh. Po tash s'kan kan veç tri. Po, vaj, ka këpus dhe bukar, hej, ka e thoi kaq. O, jull! Po, t'i shivi këpus dhe dur. Sa e hek mo kasinin a i? Ajta, shu, se mbën fetesh, unë me thonë gjushat e komës. Fetesh, bot me bot, fetesh. Qara, pe grizu. Numroj, numroj, jull. Saja, numroj. Po, një me dy. Saja, tre fjallë të famshme që filloj me shkronjën pa. Pjeshk. Pilivet. Pirit. Maroj. Tani do numroj se ngjesh në kryet këtu. Po se do të fam. 12. Numroj se të fam. 12. Do numroj dikush. Pyetje ke bë 6. Jo, jo, tek jam 6. 6 pyetje. 12. Janë 4 pyetje, jeni 12. Okej. Vesa, po. Jep 3 reagime ku shikoj një mashkull të bukur që kalon rrugën. Oh my gosh. Ua! Nuk bëj kështu kurrë më shnesa. 3 me 2. Nuk reagoj hiç. Kështu kështu bëj. Oh my god. Oh my god. Po mirë, kështu vetë reagosh. Sa i thonë? Po. Na ai më. Çish më ai pak. Why not? Why not? Atër. Sara. Sara, tre pjesë trupi që lamë shpesh në banjo. Këmbët, armpit, edhe gojën. Armpit, armpit, qetulla. Okej, okej. 3 me 3. 3 me 3. Sa pyetje u bën? 7? Ke bërë 8 pyetje. 8 pyetje. Edhe 2 janë. Okej. Vesa. Po. Vesa. Thuaj tre sharje që thua më shpesh kur nuk gjen dot telefonin. Rob. Nanën. Po se më shapi pip pip pip. Obes, obes. Po se ti e ajo që hangre darka ti për. Po. Në pytje. Bipin moj motër, se s'kemi montaj, bipin. U, bipin. Në pytje. Juli e bëri fix, për shumë. Po nisa, po të vje bipin. Jo, të bip zoqë, se kuptova. Po se bëj glasat, po. Që bëj glasat. Atëre, nën pyetje u bën. Dhe e fundit, Sara. Sara. Thuaj emrat e tre perimeve të gjata. Paligjan, kastravec, banane. Banane është korxhet, korxhet. Më fal. Korxhet. Korxhet është kungull. Kungo, ajo okay. Jeshilia. Patogjani është maksimumi kaq, i gjatë po, duket këtu. Patogjani. Se i mësu me gjona shkurta. Po, çati të... Po, preshi kaq, patogjani, na. Mësu perime gjata, patogjani, kaq patogjani. Ja dolo, ja dolo. Çe, u kuj. Po gja, po presh, presh. Presh, presh është. A ti ta kjo, zukina, si zukina. Po ja, po të shofe dhe Silvi Lori. Po, po shpet po lori.